Qytetarë të shoqërisë civile kanë protestuar para kryeministrisë mes ditën e së shtunës duke i rikujtuar kryetarit të bashkisë Basha të mbaj premtimin që dha në 2012-ën se nuk do të lejojë ndërtimet tek zona e digës së liçenit artificial. Në një prononcim për televizionin Tema, juristi i qytetarëve për mbrojtjen e parkut Artan Manushaqe shpreh se është shkelur vendimi i KRTSH si 2013-s. Shtia Tiranë duhet të revokojë në mënyrë të menjëshme lejen, i ka instrumentat ligjor dhe teknik për të ndaluar ndërtimet te diga e liçenit, të rishikojë edhe njëherë kushtet dhe të bëjë pjesë të saj si pjesë të lezhë zhvillimore edhe vendimin e komitetit digave. Që në momenti që nuk ka vepruar deri tani kemi të bëjmë me shpërdorimin e detyrës të zotit Lulzim Basha si kryetar i Bashkisë Tiranës dhe si administrator i qytetit Tiranës. Qytetarët e mbledhur para kryeministrisë e kanë cilësuar këtë ndërtim si të jashtëligjshëm. Ata theksuan se nëse kryetari i bashkisë nuk merr masa për ndalimin e punimeve, do të paguajë koston me zero vota në zgjedhjet lokale.